Dhe këndoja? Të bëftë mirë, po kam këndu. U duen qik nga jo, manafera. Jo manafera, është lulleshtrydha. Kam pak neps. Lulleshtrydhen do hashe, ti pse të... Rushin gocës, rushin do të haj gocë, sa në lulleshtrydhen. Jo, po lulleshtrydhja është për vajzat seksi, jo për ty. Okej, okay, atëre haj gocë. Mos në aprish mua jetaj. Ska i pos më aprish mua. Atëre rushin po e ha vetë. Gëzuar gjithë dhe pra... Ale të kam pak frut? Rushin po e hanë herë mesi, po në loja me rushin asaj! Ska gje ha vetë, frutat janë përbërës, pra do të ha pak rush, pse, sepse frutat janë përbërës të një diete vërtet të shëndechme. Hani frutat... Ke dy rusha aty, ke dhe një tjetër të zikë. O? Oh? Êshtë një rush i zikë. Ti ka si mua ky, rushi. E smer me ti pare... Ti e si rush, po jo si rush i zikë. Më bërë shumë solar në fakt, do Sara.